Selam aleikum. Aleikum selam. Oxho, urime Bajramin, a? Faleminderit, për hajër ju qoftë. Këtu, po ndryshe, o imami i xhamisë, hoxhë Zënëllaj, Allah i shpërbleftë për kundrimin, inshallah. Kena këto Haxhi Seferin, ish këshilltar ka qenë në xhami, Mashallah. Allah ende vazhdon. Tash Mutevelin Haxhi Rasimin, doktorin këshilltar, Haxhi Azemi ish këshilltar. Po. Këto trit, shumë Mashallah. kanë kontribu në Ramazan, këshilltar i xhamisë, Abasi këshilltar i xhamisë, Nami imi këshilltar i xhamisë. Atje, këshilli që. Po. Këto djem të ri kanë kontribu me të vërtetë shumë. Mashallah, Allah i shpërbleftë. E sot Bajram. Urime këtë botës, a? Po, krejt musliman kudo që janë. Kujt për shembull? Po, pin si Santiago atje në Chile, e deri në Canberra në Australi, deri në Tokyo, Osaka atje, Nagasaki, Peking, e Ankara, e Riyadh, a, ma përpara, Prishtinë, Tiranë, edhe Shkup. Edhe këtu Uzbekistan, Uzbekistan e Bukhara. Dagestan, Habibin. Dagestani janë brenda Federatës Ruse, nuk ka shtet në vetë. Edhe po. Dagestani, Çeçenia. O bon. U bo, hajde. Zoti e rujt. Amin, amin, selam aleikum.